Njeri me një vetën e një zotin, botën, thjesht e dhe qëllimin e vetë. Mendoj se kjo ka më ndihmu dikujt. Kush jam un? Erdha, por askush s'më pyeti pse erdha. A jam un ai zëri që çaja të tjerë qeshnin rreth meje? Më donin por arsye nuk e dija. A jam un ai që fillova të ecja, por nuk ecja drejt? Fillova të flisja, por nuk flisja mirë. Fillova të shkruaj me laps, sepse mund të gaboja, por vërtet gabimet nuk i lash. Fillova të njihja shumë njerëz, edhe pse nuk e mësova si kush ishin, sepse edhe për vetën vonë e kuptova si kush jam. A jam unë i përkdhelur i nënës, nxënësi me plot pesa në ditar, gjimnazisti me plot lavdata, hasreti familjes. A jam unë ai që dukem bukur, me veshje, shtëpi, shoqëri, familje, para, vetur, biznes, karrierë, post. A jam unë? Kush jam unë? Qenje logjike që ndryshoj nga të tjerët, sepse unë jam unë. Hije në errësirën e heshtur apo errësirë e heshtur nën hije. Vetmi e shoqëruar apo i shoqëruar në vetmi. Lët që sjell dhëmbje apo dhëmbje që sjell lët. Heshtje në zhurmë apo zhurmë në heshtje. Mërzi pa arsye apo arsye mërzitshme. Hidhrem pa nevoj apo nevoj të hidrohem. A jam dritë në errësir apo i errësuar në dritë. Njihe vetën para se të njohin të tjerët. Të njohësh vetën do të thotë shumë. Të hapësh një faqe të re në jetën tënde drejt ndryshimit, drejt rrugës së Zotit, me Allahun dhe për Allahun. Të kërkosh të lindësh përsëri, larg nga çdo e kaluar e cila të ka sill vetëm vuajtje, nuk ka mundësi derisa të pyetësh vetën kush jam unë. Kur fillova të pyes vetën kush jam unë, kuptova se unë ekzistoj, por nga erdha, pse erdha dhe ku do të shkoj? Të jetoj apo të di? Pse jetoj? Nuk ekzistova fare pastaj isha asgjë, pastaj u bëra unë. Ekzistoj në këtë jetë që të madhroj Zotin tim, e më pas do të kthehem tek ai, ku do të shpalosët se kush isha në të vërtet unë. Unë jam unë. Askush nuk ishte para me dhe as që do të jetë ndonjëherë unë. Unë jam historia, unë. Kam fillimin por edhe fundin e mes tyre jam unë. Por a jam numër në këtë tokë apo jam njëri që më krijoi Zoti në formën më të përsosur? Zoti thot vërtet ne e krijuam njeriu në formën më të bukur. I dashur ynë me gjithë prestigjin dhe pozitën e ti, nuk e harronte njerëzoren e ti kush jam unë. U thoshte, unë jam njeri si kur jo. Kujdes, fjala unë mallkoi djallin, fundosi faraonin dhe përmbyti Hamanin e Karunin. Zot, mos më lejo të harroj se kush jam unë.